Si e pat edhe nga fleshi informativ, ka ndodhur një aksident në tunelin Elbasan-Tira në rrugën kombëtare dhe me sa duket janë krijuar edhe radhë të gjata me automjete dhe është bërë një radhë kilometrike me trafik, por do kemi ndoshta pas pak minutash edhe kolegun tonë Ronaldo Gjoshi, ndërsa kemi dhe pamje të cilat na mbërrin në këto momente drejt për së drejti, dua t'i ndjekim dhe të shikojmë si paraqitet situata atje. Kjo është dhe gjendja që është në tunelin e Elbasanit, por gjithashtu edhe para se të futesh në tunel, shikojmë që është bërë një radhë kilometrike me automjete për shkak të aksidentit që ka ndodhur gjatë pasdites së sotme në aksin kombëtar Tiranë-Elbasan. Do kemi ndoshta pas pak sekondash Ronaldo Gjoshin për më shumë detaje në lidhje me situatën më të fundit të kryuar atje. Po të raportuar ndoshta detaje në lidhje me atë se çfarë ka ndodhur më konkretisht, por këto janë dhe pamjet që na mbrin. Nga sa kuptohet, bëhet fjalë për pjesën hyrëse në tunel, por ndoshta do kemi më shumë informacione në minutat dhe në orët në vijim. Presim vetëm pak sekonda sa ta kemi gati edhe Ronaldo Gjoshin për të na raportuar detaje në lidhje me situatën e fundit që është krijuar në tunelin Tiranë-Elbasan, ku si e shikojmë ka dhe një numër të madh të automjeteve të cilat janë bllokuar për shkak të mos lëvizjes. Një aksident rrugor, si e tham, ka ndodhur dhe një automjet ka marrë flak në tunelin që lidh Tiranën me Elbasanin, aksin kombëtar dhe me sa duket është bllokuar hyrja dhe lëvizja e automjeteve. Kjo ka bërë që të kemi edhe këtë radhë kilometrike me automjete para se të futesh në rrugën dhe në tunelin që lidh Elbasanin me Tiranën. Do kemi tani Ronaldo Gjoshin drejt për së drejti për më shumë detaje. Ronaldo, të përshëndes. Ndalemi më gjërësisht, çfarë ka ndodhur më konkretisht dhe për kë segment bëhet fjalë, segmenti në drejtim të Elbasanit apo nga Elbasani në drejtim të Tiranës? Të përshëndes, në fakt se sipas informacioneve që un kam deri në këtë moment se dyshohet se një mjet, nuk dihet se një automjet i vogël apo një automjet me tonazh të rëndë ka marrë flak në tunelin e Elbasanit, pra siç shkon nga Elbasani në drejtim të Tiranës. Për shkak të kësaj ngjarje, pra është bërë një varg kilometrik e trafik, pra i rënduar në automjetet shkojnë në drejtim të Tiranës. Sipas informacioneve që un kam, ndodhet në vendin e ngjarjes edhe policia për të bërë të mundur shkaqjet e kësaj ngjarje. Duhet të thuar këtu se një varg kilometrik është bërë disa kilometra pa hyrë në tunelin e Krabës, si shtojnë, ndërkohë që informacionet para prake, si pas burimeve që unë kam, të shtojnë se një mjet nuk dihet të tashme, një mjet i vogël, 4 plus 1, apo një mjet të nga shtë rëndë, ka marrë flakë, dhe sot, po policia e Elbasanit po punon për zbardhjen e kësa ngjarje. Ronaldo, ta serëm dhe njëherë, pra bëhet fjalë për automjetet në drejtim të Elbasanit, apo nga Elbasanit në drejtim të Tiranës? Po në fakt që është ta të pak më parë, janë automjetet që vinë nga Elbasani në drejtim të Tiranës, pra që janë blokuar tashme nga kjo ngjarje e ndodhur në tunelin e Krapës dhe automjet, le themi, trafiku si duket dhe nga pami që është të siguruar nga raportet, duket se është një varg kilometrik, disa kilometra pa hyrë në tunelin e Krapës në drejtim të Tiranës. Tashme policia ndodhur në vendin e ngjarjes dhe mundohet që shumë shpejt të bëhet dhe mundur dhe zbardhja e kësaj ngjarje dhe me pas dhe të bëhet edhe pjesa e trafikut të lirohet, trafikut dhe të vazhdojnë dhe udhëtarët, cilët ishën në ishën në drejtim të Tiranës, por në përpëte i kësaj ngjarje pra në të ndodhur në tunelin e Krabës, janë blokuar prapa hyrë në tunelin e Krabës, pra në vendin e quajtur, si në vendin e quajtur tunelin panoramik, por edhe në hyrë të Krabës. Duket qartë se nga pamje që ne kemi siguruar, është një trafik kilometrik, por policia Elbasanit, por dhe policia shtetit po punon për zbardhjen e plotë së ngjarjes dhe për le të themi atë në vijimësitë të këtij trafiku. Ronaldo, të falenderoj për këto detaje që përsëri në studio, do të lidhemi përsëri bashkë nëse do ketë të reja dhe shpresojmë shumë që të ketë një ndryrje nga ana e policisë për ta bërë sa më të normal
qarkullimin e automjeteve në këtë aks të rëndësishëm kombëtar. Faleminderit. Faleminderit juve.